Ka Barok sjell në Vlorë në një spektakël kabare humoristin italian Carmine Faraco. Për më shumë se një orë, spektakli i zhvilluar në sallën Rilindja të Universitetit Ismail Qemali argëtoi spektatorin në sallë me pjesë humoristike të performuara në spektaklet e humorit si Zelling dhe Colorado në Itali. Në përfundim të shfaqjes, spektatorët treguan emocionet e përjetuara. Një shfaqje emocionante. Emocioni bukur, i përcjell nga aktori komik italian dhe mbyllja me një këngë për Massimo Troisi, që është jam bitort. Ishte bukur. Shumë i bukur. E duam, ne dashurojmë muzikën italiane, kulturën italiane. Shumë i këndshëm, sjell dhe muzikën italiane, e ndërthurur dhe me humor. Shumë interesant. Më pëlqeu shumë. Kënaqa vërtet shumë. E kam kuptuar pak a shumë, për gjithsesi edhe atmosfera ndije, emocioni që përcjellte. Për humoristin italian, ndjesia e ngjitjes në skenën shqiptare ishte si në shtëpinë e tij. Perfekte. Një publik që dukej sikur kuptonte të gjitha batutat, shumë i dashur dhe i ngrohtë, sidomos i vëmendshëm pas asaj që ndodhte në skenë. Një ndjesie veçantë, edhe pse nuk jam në vendin tim, në fund të spektaklit më duk sikur isha në Itali. Muzika italiane dhe humori artistit napoletan kanë sjellë një tjetër zhanër të shtetit fqinj në Vlorë, ku tashmë artistët italian nuk mungojnë me koncertet e ndryshme të tyre. Sakaq në datën 5 qershor e pranishme do të jetë Iva Zaniki, këngëtarja e famshme e viteve 60.